Të nderuar shikues, në hapësirën e intervistës, sikundër kemi anoncuar pak më herët me mua në studio zoti Luciano Boçi. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, kënaqësi. Zoti Boçi, në fakt tema e diskutimit edhe së bashku do të lidhet pikërisht me atë çfarë po shoqëron dy ditë të fundit me maturantët shqiptarë. Një pyetje e testit të gjuhës dhe letërsisë ka ngritur në fakt ekspertët e arsimit, por edhe gjithë maturantët në protest. Çfarë ka ndodhur? Ka humbur vigjilencën, monitorimin ministria? Pyetja ishte diçitura e testit të letërsisë, më shumë se sa përqendrimi i gjuhës së ekspertëve dhe i vetë maturantëve, pasi i vërejtet nuk janë thjesht përpytje konkrete, janë përpytje konkrete, por në tërsi edhe për metodologjinë e hartimit tekstit, për mënyrën e menaxhimit testit maturës, maturës shtetërore në përgjithësi, dhe të mënyrës së bërjes së transparencës dhe daljes përgjigjeve, ndërkohë që maturantët presin daljen e përgjigjeve. Drejtoresha e Qendrës Shërbimeve Arsimore ka deklaruar që përgjigjet do dalin në momentin e deklarimit pikëve për BRI edhe pikëve që ka marrë nxënësi, që është qartazi një mungesë transparence. Por të dalim tek pjesa e pyetjes së famshme, çfarë bëri turi, po e heqim sepse është bërë shumë e përdorshme përgjatë kësaj kohe, dhe të përqendrohemi tek reagimi, tek zemërimi i maturantëve. Po ta shohësh, ka dy aspekte. Është një zemërim unik i shoqërisë shqiptare. Unë shoh dhe anën negative të arsyes pse kanë dalë maturantët, pra i është bërë një padrejtësi shumë e madhe, dhe ana pozitive që shoqëria shqiptare po përgatit breza që reagojnë për drejtat e tyre. Kjo është përcaktimi i përgjithshëm, që ndoshta maturantëve sot nuk i intereson, ndërsa shoqërisë i intereson shumë ky brez dhe ardhja e këtij brezi, sepse reagimi ndaj padrejtësisë është çelësi i shoqërisë demokratike dhe shoqëria shqiptare po reagon. Unë them që ky reagim, ky zemrim nuk ishte spontan, nuk ishte thjesht rrufen qëllë pastër, a i është i akumuluar, dhe testi i letërsisë ishte ajo pika që derdhi gotën e zemërimit maturantëve. E them këtë sepse kam ndjekur procesin edhe debatit për maturën shtetërore, kemi kaluar një periudhë që ende vazhdojmë ta vuajmë, të COVID-19-s, dhe masat që mori ministria, artikulimi që bëri ministria përgjatë kohës së pandemisë, ka qenë tepër kaotik dhe shumë ngatrues futjes mendimit maturantëve dhe të investimit tim kalendat greke. Heri i thosh një ditë që shkolla s'do nis, pastaj do shohim mundësinë e kthimit. Mpas deklaratat e vetë ministres këto, mpas do bëhet një përsëritje e njohurive të marra online. Dhe kur shkuan në shkollë, u ndeshën me tema të tjera, pra tjetër gjë thoi një ditë, tjetër gjë një ditë tjetër, dhe kjo situatë kaotike ndikoi edhe në mënyrën se si u përcoll mësimi online, në efikasitet pothuajse zero, dhe u ndërpre për muaj tërë dhe marrja e njohurisë në lëndë caktuar. Në këto kushte kishte disa zgjidhje. Pa kaluar tek zgjidhjet, ka një lloj pabesie zoti Boçi, sepse ju me të drejtë përmendët pak më herët edhe situatën e krijuar për shkak të fatkeqësisë nga tërmeti i nëntorit 2019. Po, një periudhë e cila pa diskutim spostoi shumë edhe mësimdhënien edhe për maturantët, por jo vetëm, por edhe periudha e pandemisë së COVID-19. Në fakt, do doja të rikujtonim së bashku se gjatë periudhës së pandemisë shpesh herë dhe unë kam patur në studio profesues Ministrisë Arsimit, me të cilët pikpyetja më e madhe ka qenë pikërisht provimet e maturës. Pse ju pyesa është pabesi? Shpesh ata janë shprehur që do të referohen vetëm materialeve, mësimeve që kanë bërë që janë bërë në klasë. E tillë ishte edhe deklarata. Pra në klasë. Deklarata e ministres e para fundit, më sa mbaj mend, sepse kam atakuar vazhdimisht, kam qenë duke e ndjekur, ka qenë e tillë. Dhe pati dhe deklarata të tjera. Ju përmendët dhe tërmetin që kapi boshin Tiran-Durrës, ku është dhe pjesa dërmuese e nxënësve, është pjesa më madhe, dhe ku vëmendja është më madhe në fakt, dhe përqendrimi i maturantëve është më i madh, dhe kërkesat janë shumë elitare për vazhdimin e shkollës së lartë, dhe kërkesat për rezultate të larta gjithashtu. Dhe pabesia qëndron edhe në faktin e alternativave të zgjidhjeve që kishte ministria në dorë,
në raport me vetë sistemin arsimor para universitar shqiptar dhe në raport me vëndet e tjera fqinje më zhvilluara si Gjermania, si Italia, ku pati vendime të ndryshme, apo si Anglia, që në retorikën e saj ministria i është referuar shumë shpesh sistemit angles, por kësa radhe si duket nuk donte ta shite sistemin angles. Në raport me sistemin ton, pjesa nga klasa parë, deri në klasën e 11, u la të mbyllej si vit shkollor, madje dy javë më para, në mënyrë paradoksale kjo, për shkak edhe të dështimit të mësimit online. Dhe këtu është e kuptueshme, u pranua ky dështim, ndërsa në mënyrë selektive, maturantët u detyruan në situatë rriziku që vazhdon ende sot, sipas statistikave të nxjerra nga komiteti i famshëm që dihet ekziston apo nuk ekziston, jemi në situatë rriziku, por nuk u morën në konsiderat dhe u morën në top tan, e kam shkruar këtë, përballë dhe u vendosën përballë një rriziku në godina shkollore pa standarde shëndetësore europiane, sepse kushtet higjieno-sanitare dihet si janë shkollat tona, dhe pa protokolle, pa sigurinë e respektimit protokolleve. Të sigurisë që janë vendosur nga UPSH-ja. Mirë, dakor, të mos e kalojmë, sepse brezi vet nuk e respekton. Më shumë do doja që të jepim një zgjidhje. Zgjidhja ishte që dhe maturantët të mos shkonin në provimin e maturës, detyruar për të realizuar një maturë formale dhe penalizuese siç edhe ndodhi, po, sepse si kemi parashikuar të kalohej atëherë. Të kalohej në një notë konkludive nëpërmjet mesatarës. Po, sipas modelit anglez dhe të zgjidhej ecuria në disa vite, në vitet që i përcaktonte ministria, ose që i liesh kompetencë, po duash rregull i barabartë për gjithë dhe e cakton ministria, ose për shkollën e mesme, ose të merresh dhe një pjesë nënvjeçares, duke filluar nga klasa e 6, dhe në formë konkludive mesatare të përcaktohesh, më thonë, një notë për letërsinë, për matematikën, për gjuhën angleze. Në kushtet e fatkeqësisë natyrore, pra për të dhënë një zgjidhje pamundësisë për të realizuar një provim me parametra normal, brënda disa protokolleve të një stresi të shumë fish, të ndërprerjes së marjes së dijes, dhe për mu kjo do ishte më arsyeshme, pasi sot, pse kemi revolt, sepse zhgënjimi i studentëve ekselent, mirë, në raport me rezultatin e tyre, është i tillë që ka diferencë shumë të madhe, ndërsa nota konkludive nuk do lejon të asnjë lloj diferencë, dhe një student që nxënës, më fal, që është maturant, që është ishte vërtet shumë i mirë, ai do ruante atë staturën e tij dhe mund të kishte lëvizjet e vogla, luhatjet që ka pasur përgjatë semestrave, përgjatë që do mblidheshin në mesatarin e përgjithshme. Përkundrejt kësaj, këti modeli që e zgjodhi dhe Anglia, një notë parashikuese për gjithë nivelet e provimeve, por dhe Italia dhe vende tjera, ministria jonë e famshme arsimit, megjithse rrugët e transportit publik sot akoma nuk janë hapur, se këtu është paradoksi, pra vendime edhe janë paradoksale. Edhe për shkak të rritjes së numrave, po. Vendosi të bëj provimin e maturës në një stres dhe arritjes së objektit mësimor, të transportit, të dijes që heru tha që nuk do jetë ajo që u dha online për shkak se nuk arriti të merrej nga nxënësit, dhe herë tjetër u realizua dhe u veprua, si që ndodhi në testet e gjuhës angleze, që spati shumë revolt, por dhe në testin e letërsis që u duk akoma më shumë pa përgjeshmëria e ministrisë për metodologjinë e zjedhur. Nxënësit kishin punuar mbi modelet tjera, jo modelin me alternativ, madje nuk them metodologjia përgjeshme alternativës, por edhe brënda alternativës, gjetja e mënyrës së hartimit të alternativave ishte penalizuese për nxënësit. Në fakt, nëse i referohemi pikërisht paragrafit të turit, çka ngriti pikërisht këtë ndjesinë e revoltës nxënësve, ka një lloj absurditeti, sepse në fakt për secilin nga ne, secili nga opsionet mund të jetë i drejtë. Mund të vazhdojë pra aksioni. Pra është relative, sepse aksioni vazhdon. Pra cila dyshimi më i madh zoti Boçi në të tilla raste, gjithnjë në fakt ka patur kritika sa i përket sa herë ka patur provimet e maturës, mënyrën e kompozimit të testit të letërsisë kryesisht, por edhe i matematikës, por ndoshta jo ka shumë i kontestuar. Si duhet hartohen? Si hartohen këto teste? Metodologjia e hartimit testeve e tha dhe specialistja, sepse jemi marrë me testet në vazhdimsi, për shkak edhe të punës, kërkon një përqendrim dhe një grup punë të specializuar, sepse nuk ka të bëjë me gjetjen e pyetjes, nuk është se do gjesh një pyetje kurth, e ka shprehur dhe Lili Sula këtë. Pra një grac ku ti teston intuitën e nxënësit. Në fakt në maturë testohet njohuria, jo intuita.
Në rastin e njohurisë, alternativa duhet jetë e dallueshme e vërtet nga alternativat e pavërteta, por që bëhet e dallueshme në bazë njohurisë, bagazhit që ka marrë nxënësi përgjatë formimit të tij. Unë e di shumë mirë që jemi në fushën e shkencave ku e vërteta është relative, shkencave shoqërore, shkenca për letërsinë, gjuhësia, nuk janë si shkencat eksakte që e vërteta i afrohet absolutes. I afrohet se absolute pastaj pretendohet që është vetëm Zoti. Po. Dhe këtu ka diferenca, e vërteta ka shumë forma, edhe le shtek për interpretim dhe hezitim për ta dalluar. Por ajo që na vjen ndim është njohuria, dhe në qoftë se ti në metodologjin nuk vendos të parën njohurin, por vendos pikërisht këtë intuitën, është ai dallimi midis nxënësit zgjuar dhe studios, ti kërkon të evidentosh studiozin dhe jo atë zgjuarin, i zgjuari e ka treguar vetëm për gjatë kohës, atëherë ti e ke prishur metodologjin. Dhe gjithçka pastaj është rastësore, është një mbyllje sysh edhe rrethim i alternativave, si pas një, do të thënë, probabiliteti. Për shembull, në qoftë se janë 5 alternativa, i bie që në qoftë se një nxënës i cili kërkon që të kalojë, të marrë notën minimale, e ka shumë thjesht të rrethojë të njëjtën alternativë në të gjitha përgjigjet dhe probabiliteti është po. Gati 20% dhe do të thotë që merr pikët minimale. Pra, edhe në qoftë se dalim në metodologjinë e hartuar si aplikohet në mënyrë minimale, ne nuk kemi ndërtuar metodologjinë e saktë dhe jo më pasaj të dalim për të klasifikuar fashon e studentëve shumë të mirë, relativisht mirë dhe pasaj ata që si janë të mirë. Çfarë pra, na penalizon të mos hartojmë metodologjinë? Sepse u mbrojt ministria, në fakt edhe specialistët kanë thënë testi në përmbajtje ishte i lehtë, ishte banalisht i lehtë, mund të jetë kaq banalisht i lehtë, sepse ky test pikërisht ngatron ose hedh në rrugë të gabuar studentin e mirë që mbështetet tek njohuria, dhe jo tek rastia apo tek banaliteti, tek dija periferike. Ai kërkon dijen themelore dhe kur ndeshet me dijen periferike, normal janë disa elementë që një student i mirë i le jashtë, nuk i merr gjitha me vete, ai merr bazën e njohurisë dhe kërkon që atë ta përdor si armën kryesore për dëshmuar aftësinë e tij. Dhe kjo lehtësia banale, dhe më thënë kjo lehtësia jo profesionale, bëri, se kështu është mbrojtur ministria, bëri që sot studentet e mirë të ndjehen nxënësit e mirë, sepse kjo e studentëve gjithmonë na tërheq kjo fjala, nxënësit e mirë, studentët e arshëm, ndjehen të janë penalizuar realisht dhe nuk mund të shohin veten e tyre ose sakrificën dhe mundin e tyre ta shohin të konkretizuar në një rezultat që ata e mendonin ndryshe dhe i dolin ndryshe. Dhe ajo që është më e keqe është që këtu ka ndjesi. Flitet për ndjesi, se akoma s'kan dalë përgjigjet. Dhe ndjesia nuk është vetëm e pyetje, thash, është ndërsit mënyrës si ndodhi procesi, si u konceptua testi, koha që kishte në dispozicion nuk ishte e mjaftueshme për të realizuar. Rishikim të vlerësimit të testit, çka nuk kupton edhe shkurtimin e pikëve, sepse pikët ishin kaq minimaliste sa bënin diferencën nga njëra notë tek tjetra, pra nuk i jep të hapësirë dhe mundësi që të përgabimet e rritet fasha e vlerësimit. Këtu ishin dy nga kërkesat kryesore së paku për këtë provim, dhe më pas finaliteti që nëse kjo nuk rikuperohet, do të abandonojnë edhe dy testet e tjera, pra testin e matematikën, më bojkotojnë. Unë do isha për një zgjidhje që duket më radikale, por që është themi më përshtatshme edhe për vetë hierarkët e ministrisë son paft, por edhe për nxënësit. Do ta quaja nul provimin e letërsisë, sepse specialistët kanë thënë nuk janë vetëm disa pyetje, sepse hajde të korrigjojmë disa përgjigje dhe disa pyetje. A mjafton kjo? Jo, nuk mjafton, sepse ka studentë që rastësisht kanë gjetur përgjigjen që ka pasur ndërmend hartuesja e testit X. Dhe ata penalizohen në një formë tjetër, pra lind një formë tjetër diskriminuese brenda vlerësimit të testeve, dhe nuk duhet ndodhi kjo. Për mua duhet të bëhet nul dhe të realizohet letërsia nëpërmjet mesatares të parashikuar në bazë të ecurisë që ka pasur nxënësi gjatë shkollës mesme ose duke përfshirë edhe ciklet caktuara të arsimit nëntëvjeçar nga fundi dhe sipas semestrave. Dakor, dhe kjo do shuante të gjitha
Dakord, por nëse bëhet kjo krijon padrejtësi tjetër pastaj në raport me lëndët e tjera? Lëndët e tjera. Jo, sepse lëndët e tjera do të jetë i njëjti pretendim edhe tek matematika, tek testi i matematikës. Në fakt unë e thash për gjithë tim, unë do isha për mos zhvillimin për shkak të situatës. Po, dakord. Sepse Rama mbledhjet e qeverisë i bën me Skype, ndërsa studentët provimet e tyre duhet i bëjnë duke përqafuar njëri tjetrin. Kjo është absurde. Gjithsesi jemi në kushtet që po bëhet dhe kjo lloj padrejtësie në raport me vlerën e njohurisë që duhet t'i dëshmohet nxënësit, nuk besoj që është e padrejtë, sepse kjo bën që ministria t'i vejë gishtin kokës, qeshaja t'i vejë gishtin kokës dhe hartuesit e testeve të matematikës të jenë të angazhuar për të dorëzuar para nxënësve teste që kanë përgjigje të sakta, të qarta dhe të bëjë një transparencë imediate të testeve, çelësi i përgjigjeve duhet dali 2 orë, siç e kanë kërkuar nxënësit, dhe ai të ballafaqojë përgjigjen e tij, nuk ka pse nxënësi dhe familja e tij të qëndrojnë në stres ekstrem, duke pritur provimin tjetër, duke pritur dhe kjo nuk i shërben maturantëve, nuk i shërben as sistemit arsimor dhe nuk i shërben as të ardhmes. Pra, unë nuk pretendoj që ministria me mënyrën se si është përgjigjur do reflektoj. Kam dëgjuar deklaratat e përfaqësuesve të ministrisë, janë vendosur që teksti ishte shkencor, në kundërshtim me specialistët që e thonë. Testi ishte korrekt në raport me maturantët, maturantët e kundërshtojnë, pjesa më e madhe e maturantëve, dhe unë them që mënyra e durë duhet ishte që maturantët të përkoshin anonimin total. Janë rreth 30.000 maturantë, pra. Gati 31.000. Janë gati 30.000. Sepse ky është një problem tjetër. Se nuk bëhet fjalë për 10 maturantë, 3 apo 100 apo 300. Janë 30.000 maturantë. Të gjithë një zëri thonë se ky test ka krijuar konfuzion, kanë shprehen atë revoltën e ndryshme. Do të thotë që duhet merret parasysh? Besoj duhet. Dhe ne themi duhet dhe shoqëria thotë duhet. Opinionistët, specialistët thonë duhen, ministria thotë kundërtën, dhe unë nuk kam shpresë fare që ministria do reflektoj. Ministria pret që dali data e provimit tjetër, që ka dalë ose të vijë data e provimit tjetër, gjua më saktë, dhe që maturantët kaplohen nga emocioni i daljes së rezultatit për matematikën dhe ta lënë pas letërsinë, ta harrojnë, duke relativizuar edhe rezultatin e tyre për shkak se unë ka marrë 9, 8, po tjetri ka marrë që ka qenë mirë 8, po tjetri ka marrë 9, pra duke relativizuar edhe konkludimin, por kjo nuk do i shërbej maturantëve. Unë pretendoj dhe besoj që ato do e vazhdojnë këmbgulin e tyre, qëndresën e tyre, zemërimin e tyre, thash, ishte ajo pika e fundit që derdhi gjithë zemërimin, për shkak të atyre mashtrimeve në vazhdimësi. Sepse në qëse bëjmë një retrospektiv, nga viti kaluar, testi i letërsisë edhe vitin e kaluar nuk ka qenë shumë profesional. Ka pas gabime të tilla. Ju pa qëllime përmenda. Ka pas gabime të tilla, sepse që nuk është test i parë që është kontestuar. Po ndoshta kjo situatë edhe për shkak të dy ngjarjeve kushtet e ishte zemërimi, por edhe mënyra, metodologjia e gabuar që u zgjodh. Alternativa në letërsi nuk është shumë efikase, ndoshta në matematikë apo diku tjetër mund të jetë efikase si metodologji, por dhe hartimi alternativave ne e thamë ishin gabuara. Mpas gabimit shkencore në hartimin e pyetjeve, në gjetjen e përgjigjeve që edhe sot diskutohen nga shkencat përkatëse, që janë përgjigje alternative, bëri që maturantët të ndjehen sot të pasigurt për përgjigjet e tyre. Sepse ka modifikim përgjigjesh, siç është ka dëgjuar dhe modifikim përgjigjesh, por përgjigja vërtet do preki fashën më të madhe të maturantëve, përgjigja e rivendosur apo e rikorrigjuar. Nuk e dim këtë gjë, sepse nuk ka një testim, nuk ka një rezultat. Pa, nuk ka qartë, dhe ajo që ne po e kërkojmë maturantët, po e kërkojnë. Ku janë përgjigjet? Zonja ministre, ku janë përgjigjet? Është e turpshme që sot Besa Shahimi fshihet dhe nuk takon maturantët. Kur nuk takon maturantët, kur nuk takon studentët, kur nuk takon mësuesit, kë takon zonja në fjalë dhe kujt i shërben dhe kujt i jep llogari? Dhe mënyra e sjelljes, domethënë, është në kufit e turpit skandaloz. Për ta përmbyllur edhe bisedën tonë, zoti Boçi, nëse kjo situatë nuk ka një reflektim nga ana e Ministrisë së Arsimit, nuk ka një gjuhë tolerancë, themi, edhe në kushtet e një fatkeqësie natyrore ende, sa do t'i penalizojë këta nxënës për të bërë studenta ardhshëm në pritshmëritë e tyre? Unë pretendoj që kjo shkatron meritën e nxënësve edhe hedh në erë të gjithë investimin jetësor tyre dhe të familjeve tyre. Sepse çdo investim ka një konkludim dhe kur investimi është i lartë dhe konkludimi është në mënyrë artificiale, jo i përputhshëm me investimin, atëherë kjo krijon pasojë
jo thjesht themi pasoj psikologjike, por pasoj edhe në vazhdimsinë e preferencës, që nxënësi ka projektuar për veten e tij, mm-hmm. sepse një notë e ulur në provimin e maturës bën që për 0.05 pik ai të humbas mjekësinë, për 0.1 pik të humbas juridikun, për 0.1 të humbas arkitekturën dhe të humbas ëndrrën e tij që e ka investuar jo thjesht në sirtar. Duke krijuar edhe një ndek të fortë edhe ekonomik. Krijon po, dhe duke shpenzuar në mënyrë ekonomike galopante për shkak të rritjes shpenzimeve dhe duke krijuar një përplasje midis nxënësve që nuk kanë diferenca midis tyre, sepse rritet pjesa e konkurrencës pandershme. Po, pra ekselentët nuk dallohen, i bashkohen një grupi që janë shumë të mirë, por që janë aty dhe këtu bëhet dhe diferenca. Në qoftë se gjatë rezultateve një nxënës që ka pas një mesatare 7 arrin të marrë në testin e letërsisë 9, atëherë për mua testi ka rënë. Mund të ndodhi në një përqindje shumë të vogël për shkak të shumë faktorëve, por testi nuk mund të jetë ai penalizuesi. Testi është konkludues edhe një herë, duhet të ketë një arsye, prandaj dhe testet bazohen mbi njohurinë dhe dëshmojnë në fakt njohurinë dhe përgatitjen e nxënësve. Në momentin kur grupi ekselentësh, grupi nxënësish shumë të mirë, nuk kanë afërsi me atë që ka ato kanë pasuruar për gjatë viteve, do thotë që testet kanë rënë. Kjo ka ndodhur shumë herë për gjatë këtyre viteve, nuk është vënë asnjëherë gishti mbi plag, ministria ka vazhduar inercinë e saj dhe nuk ka vepruar thjesht fjalë asnjë lloj komunikimi, asnjë lloj përgjegjësie për të ndërtuar grup specialistësh, por në atë idenë mbajtjes fshehur, që fsheh shumë gjëra tjera të daljes testeve, bëhet sikur testi hartohet brenda një nate, me nxitim të madh, u vendosën kësa radhe dhe emrat, dhe kjo ishte shumë e dyshim, por do një intervist tjetër, pasi personalizimi është shumë i letë për ta ndimuar. Për ta ndimuar, pa tjetër. Nga burimi, qëndror, dhe do ndodhi që në letërsi, këtu do jemi, si pas qëtësit, do ketë dhe nxënës me 10, por që nuk janë 10, sepse kanë përdorur elementet e tjere. Kjo do irritoj akoma më shumë, mund kjetë raste shumë vogla në raport me 31.000. Por kur ndodhin pastaj janë raste që dëshmojnë që sistemi ka rënë, si që doli kopja, si që dolen dimat që u dhanë brënda, si që dolen elementet e tjere, po gjithë këto që ne i parashikuam dhe për arsye cilave ne kërkuam nuk e shëndoshin arsimin për kundra zje. Ka shumë faktor dhe që nuk e shëndoshin, madje rrisin shkallën e mosbesimit trive shqiptarë në raport me sistemin arsimor, që është i rrëzuar në tokë, është këputur tërësisht nga edukimi, si që dëshmojnë dhe rastet e fundit, dhe ka humbur vlerën e tij, vlerën e nxënësit, vlerën e mësuesit dhe vlerën e funksionit gjithë elementeve përfshirë edhe prindin. Zoti Boçi, faleminderit shumë që ishit me mua në studio. Faleminderit dhe ju.